me ju dua ta nis fillimisht, po e nis me Zekthin, por dhe me Hilën. Hera e disat që zonja Kryemadhi flet për të vërtetat e saj. Tani ti si e analizon gjuhën që po përdor Kryemadhi këto ditë, si një gjuhë kërcënuese, shantazhuese, retorik politike, apo ka vërtet disat vërteta që do duhet të thotë? Jo, në herë të vërteta mund përdoren jo me qëllim për të thënë vërtetën, po ti e përdor të vërtetën për të thënë atë që do ti dhe jo të vërtetën. Pra, unë mendoj që është një kombinim edhe i retorikës politike, por sidomos është një përpjekje për të mbrojtë në gjykimin tim, jo në mënyrën e duhur. Politikanët, kur akuzohen nga prokuroria, mbrojnë gjykatë. Politikanët, kur akuzohen nga prokuroria, nuk kanë më jetë publike si politikanët që mbrojnë në publik. Nuk diun vend në botën demokratike, që nga Greqia deri në Kanada, ku politikanët që akuzohen nga prokuroria, shkojnë sallën e gjyqit, dalin jashtë të flasin, nuk ka. Edhe Prezidenti Donald Trump, i cili është një, po themi, njëri që dallohet për retorik populiste, retorik shumë fort, nuk bën deklarata duke akuzuar njerëz. Thotë vetëm që ky është gjyq politik dhe është një gjyq i shtrirë. Pra nuk ka rast. Nëse marrim të vërtetë atë që zonja Kryemadhi thotë, që në telefonin e saj ka dhe biseda me Edi Ramën që s'pak nuk i ka marrë para. Zonja Kryemadhi po përpiqet të shantazhojë ose të kërcënojë ose të prodhojë zhurmë, më së shumti është të prodhojë zhurmë. Pra, duke prodhuar zhurmë, ajo mendon që mund të relativizohet çështja e saj. Qëllimi ky është të relativizohet çështja e saj. Unë nuk them që zonja Kryemadhi është fajtore. Mund të jetë e pafajshme dhe inshallah është e pafajshme. Unë do doja që të ishte e pafajshme. Unë politikanët shqiptarë që kanë pas rol të madh në drejtimin e vendit, do doja të ishin pafajshëm vërtet dhe të mund të çlirohemi nga kjo barrë që këta na kanë vjedhur, na kanë shkatërruar. Pra do doja të ishin pafajshëm. Por mendoj se e bën këtë gjë për të relativizuar në radhë të parë çështjen e saj, për mend të tjerë, akuzon të tjerë, edhe shantazhon të tjerë, në funksion të kësaj retorike politike. Shiko, ka një koncept në politologji, e përdor Igor Pomerantsev, një politolog shumë i famshëm amerikano-rus, në Universitetin e Princetonit, që thotë censurë me zhurmë. Pra ti zhurm, ti bën zhurm që të censurosh të vërtetën. Pra, e vërteta nuk kuptohet më në zhurmat që prodhohen. Dhe sipas këtë po përpiqet të bëj zonja Kryemadhi, të bëj zhurm që të censurosh të vërtetën. Stili politikë shqiptare, edhe Rama këtë punë bën. Edhe Berisha këtë punë bën. Politikanët shqiptare kanë stil censurimi me zhurm. Prodhojnë zhurm, hiperbola, shumë fjalë, shumë akuza, nuk merret vesh e vërteta, polarizim ekstrem. E gjitha kjo është censur me zhurm. Edhe kjo që bën tani zonja Kryemadhi. Duke thënë jo po sateliti, jo po ky, jo po ai, të paktën po ta bëj këtë gjë, se mund ta bëj këtë gjë, dhe është legjitimuar ta bëj këtë gjë në dobi të publikut, të shkojë, të bëhet një njerëz që bësh punën me drejtësinë, të thojë, të kthehet në një të penduar. Era Milli ka këtë, Bestiu ka këtë, Beko ka këtë. Pra ti thua të kthehet në një të penduar të drejtësisë. Në një status, nëse e gjen prokuroria, zoti Beka mund na shpjegoj çfarë status mund të marrë në këto raste, pra bashkëpunëtori, po nuk e di, vetëm në këto raste ka kuptim kjo. Kjo nuk ka kuptim, din publik edhe prodho zhurmë. Për mendimin tim është jo normale për një vend demokratik kjo lloj sjellje. Në gjykimin tënd.